Mirë dashur të bekojmë në emër të Jezusit atje ku jam. Shpallim bekimi dhe mbrojmë në Zotin mbi ty dhe familjen tënde. Lutem sot që Perëndia të flasë zemrës tënde dhe të takoj atje ku ti je. Zoti se ka të pamundur të vijë atje ku je ti. Ti s'mund të vish dot atje ku është Zoti. Por Perëndia do të vijë atje ku je ti, në mes të rrethanës, situatës, stuisë, dhe Perëndia do t'i jap dorën dhe do të ngrerë ty lart. Ai do të mbush ty me jetën e tij. Mbaje zemrën tënde e hapur. Haleluja. Dhe unë besoj në zemën time që Perëndia sot do t'ju jap të pini nga burimi jetës. Nëse keni Biblia, le t'i japim tek Zbulesa kapitulli 21 dhe vargu 6. Do të lexojmë gjithashtu Zbulesa 22 17, të dy vargje. Zbulesa 21:6 thotë: dhe më tha, u bë, unë jam Alfa dhe Omega, fillimi dhe mbarimi. Ati që ka etje, unë do t'i japë si dhurat nga burimi ujt jetës. Zbulesa 22:17 thot, dhe fryma dhe nusja thot eja, dhe ai që dëgjon, letë thot eja, dhe ai që ka etje, letë vi, dhe ai që do, letë marë si dhurat ujn e jetës, thot Jezusi. A keni etje për Perëndin? A keni etje për Zotin? Dhe Krishti është duke thënë, ai që ka etje letë vi tek unë. Dhe ai që do, unë do t'i jap si dhurat ujin e jetës, thot ai. Krishti është burimi i jetës. Amen. Krishti është burimi i jetës. Dhe unë ju them sot, eja tek burimi i jetës të pish e të mbushesh me jetën e Perëndisë. Eja tek burimi jetës të mbushesh me jetën e Perëndis, haleluja. Kur jeta e Perëndis ynë brënda teje, ajo jetë e nëzirë jashtë botën, haleluja. Kur jeta e Perëndis derdhet në ty nga froni Zotit dhe i qengjit, ajo jetë e nëzirë jashtë smundjen, amen. Kur Krishti vjen, potës i duhet të dalë nga ty, të shvendosen nga ty. Jeta e Perëndis e nëzirë jashtë frikën, jeta e Perëndis e nëzirë jashtë smundjen, jeta e Perëndis e nëzirë jashtë të shirat e mishet. Jeta e Perëndis i vret madje, amen. Jeta e Perëndis shkatron veprën e djallit, mendime mishore, aleluja. Jeta e Perëndis është një lloj jete e cila, aleluja, vjen me fitore brënda teje. Ai që ka etje letë vi, ai që do letë marë si dhurat ujin e jetës, sot Perëndia. Aleluja. A i dini se kush është jeta e Perëndis? Jeta e Perëndis është Krishti. Apostulli John thonë se jeta ishte pranatit, dhe kjo jetë zbriti dhe unë shfaqë këtu në tokë me mish, haleluja, dhe ti e ke marë jetën e përjeç me Krishtin me ambesimin, amen. Kush beson mua, ka jetë përjeç me, thotë Jezusi. Por nuk mbaron këtu kisha e Perëndis. Në momentin që ti ke pranuar jetën që ishte pranatit Jezusin, e ke pranuar në zemrën tënde, ai do që jeta e ti të rritet brënda teje. Dhe që unë tha, unë zvoglohem, por ai rritet në mua, Krishti, aleluja. Sa më shumë ju zvoglojeni, sa më shumë ju përuleni, jeta e Perëndis rritet dhe zmadhohet brënda jush, aleluja. Dhe apostulli Paul thot, unë nuk oshtova dhe o kryqëzova bashkë me Krishtin, dhe nuk rojmë unë, po Krishti jeta e Perëndis rronë në mua. Dhe kur jeta e Perëndis ashtë në ty, ti do të kesh fitore në çdo situatë në jetën tënde. Amen. Ju nuk mund ta luftoni djallin me jetën tuaj mishore. Ju nuk mund ta luftoni botën me jetën tuaj fizike. Ju keni nevojë për jetën e Perëndis. Dhe kur jeta e Perëndis çdo ditë rjedh në ty, ti je i pamposhtur. Sepse Krishti tha, unë kam fuqi ta jap jetën time e ta marr atë përsëri. Amen. Imaginoni çfarë lloj jete është jeta e Perëndis Krishti, një jetë e pamposhtur, aleluja. Unë e le jetën time me dëshirë dhe e marr atë përsëri, tha Jezusi, aleluja. Perëndi, o kisha e Zotit, kisha e Zotit. Ju rriteni në këtë trup, në momentin që ju ani nga buka dhe pini ujë. Amen. Ju vazhdoni të jetoni përmes këtij procesi.
Na një fëmijë Zotit ka nevojë, taj nga buka jetës e të pi nga uji Perëndis, që në mënyrë që çfarë të forcohet, në mënyrë që jeta e Perëndis të zgjerohet në ty, ti ke nevojë për fjalën e ti ke nevojë për ujin e qallë. Aleluja. Nuk mbaron këtu, ti pranove jetën e përjetshme, kjo jetë duhet të rritet në ty, aleluja. Nuk mjafton që fëmia lindi, ai duhet të ushqyer që jeta që është brenda ti të rritet dhe të zmadhohet. E shila rama seja. Shumë njerëz e kanë pranuar Krishtin, kanë pranuar jetën e përjetshme, po kanë mbetur këtu foshnja. Perëndia do që ju të rriteni, jeta e ti do që të zmadhohet brenda jush. Amen. Shikojmë pak apostullin Pjetër, aleluja. Në momentin që jeta e Perëndis u derte ka i fryma e Zotit, aleluja. Biblia thot se nga ija e Pjetrit njerëzit shëroheshin, aleluja. Vetëm ata që janë të mbushur me jetën e Perëndis do përdoren si vegla në duart e ti. Unë po kërkoj për njerëz ton Zoti që janë të mbushur me jetën time. Dhe kur je i mbushur me jetën e Krishtit, ke mendimet e Jezusit. Kur je i mbushur me jetën e Krishtit, djalli e ka të vështirë në poshtë të shikon atë jetë. Aleluja, qorin qalë nga vdekja. Shila ramaseja. Aleluja, djalli e ka frikë jetën e Perëndis brenda te. Je i pa mposhtë në atë jetë, do të jesh në mes të stuies, por do të ecësh mbi ujra, sepse je kapur te keta e Perëndis. Aleluja. Do t'jesh i rrëthuar, do të bjerë të qira armisht e tu, për shkak nëpse ke jetën e Perëndis brenda teja. Rama sheketeja, kisha e Zotit, në momente që ju menin fjallën dhe lejoni të shkruaj në mëndjen tuaj dhe të spresën zemë në tuaj, jeta e botës dhe ljasht. Haleluja. Shumë besimtar kanë frika, shumë besimtar janë atë njëti vanë nuk porite, shumë besimtar kanë probleme me dëshirat e mishet, shumë besimtar kanë probleme me loj loj më katesh ash, sepse ata pengojnë jetën e Perëndis të derdhe të kata. Mos e pengoj jetën e Perëndis të derdhe të këty. Haleluja. Ishni çdo kapak që keni në emën tuaj dhe lere jetën e Perëndis të derdhet. Kushdo nga juve të mbushet me jetën e Krishtit. Le të vi, thot Jezusi, le të vi të kone. O, e dëgjova qarë Zotin ndërsa lutesha sot, aleluja. Perëndia më tha i thuaj a e sa kishe, unë kam një jetë për te andrave të syre, unë kam një jetë për te i mendimeve të syre, dhe ata mund t'jen të bekuar vetëm kur jetëa ime të tërën plosish në zemrën e tyre. Amen. Duhet të dalin shumë, aleluja. Jeta e djallit të shmëkati, ku ka mëkat në jetën tënde, djalli merr frymë atje, a i thot kam vend aty, kam jetë aty, ku shenteria e Perëndis është jetën tënde, atëre jeta e Zotit është në ty. Amen. Jeta e botës e dina cili ashtë dëshirat e mishit, ku ka dëshirat të mishit që janë qalë, ti po ecin ato dëshira. Jeta e botës është e qalë në ty, e ti nuk më të mposhës do djallin. Amen. Sepse, haleluja, jeta e botës është akoma në ty. Shumë besimtar kanë probleme me dëshirat e mishit, kanë probleme me lodhe e mëkate. Nëse do që ti të jetosh atë jetë që Perëndia ka për ty, atëre ti duhet të vrasësh ato dëshira, duhet të vrasësh ato mendime. Dhe ai thot, kush do, le të vi, dhe kush ka etje, unë t'i jap të pi nga jeta ime. Dua më shumë nga jeta e Krishtit, letit kjo lutja jote. Dua më shumë nga jeta e Krishtit, aleluja. Shikojmë pak jetën e Jezusit. Ishte njëri lutjes. Jezusi the, a i tha, nuk bëja zgjë nga vetja, bëja të që më thot ati. Kur ti e shikoni jetën e Krishtit, jetën e besimtarit, a i nuk ndjek vetën, a i ndjek Jezusin. Amen. Ti shikon jetën e Perëndis dhe jetën e një besimtari, ai konsultohet, ai këshillohet me frymën e shenjtë, ai ndjek drejtimin e Perëndis, sepse ai nuk mund të ndjek jetën e ti, ai ndjek jetën e ti, sepse jetën e Krishtit, sepse jeta e Perëndis është derdhur tek ai. Amen. Shumë besimtar të shtojnë sepse ndjekin veten e tyre ose ndjekin jetën e botës. Oh, haleluja. Dhe Gjoni thotë, ne e pam atë, ne e prekëm atë, ne e vështruam atë. Ai është fjala e jetës, aleluja. Dhe ndërsa ju e lejoni jetën e Perëndis të derdhe të kjo, ju do të prekni Jezusin. Krishti do të bëhet i prekshëm për jetën tënde. Ju do prekni bekimet e ti, ju do prekni mbrekullin e ti, ju do vështroni njëra se si do të shlirohe, ju do shikoni lavdin e Perëndis. E di pse? Sepse jeta e ti
Aż brenda te. Halleluja, Zot, halleluja. O, kjo jet ishte pranatit, por aju shfaq në mish. Dhe i thot, dhe kjo është jeta e përjetshme të të njohim ty, Perëndi. Dhe Krishtin që ti ke tërguar, kanalin në përmjet cilës jeta e Perëndis vjen në ashtë për mes njohjes. Njerëzit që duan të njohin Zotin, ata duan të mbushen me jetën e Perëndis në fakt. Nëse nuk ka uri dhe etje për ty për të njohur Zotin, dio të vdesash në dëshirat e mishit dhe në jetën të në tjetë jeta e botës. Nuk ka mundësi që një besimtar të ketë etje për Perëndin, dëshiron të njohat edhe jeta e ti të mos derdhe të ka je. Kisha e Zotit, kjo është jeta e përjetshme, jeta e ti derdhet, ku ne duam të njohim Perëndin, halleluja. Ku ne duam të njohim atë ne mbushemi me jetën e Zotit. Ku ne nuk duam të njohim ne ftesim për munges një orie. Dhe fjallet që po ju them janë frym dhe jetë, thot Jezusi. Kur ti e beson fjallën, e pën fjallën e Zotit, shash një tënde kryesore. Standardi për tjetuar jetën nuk ka si pas asaj që ti mendon, apo se çfarë bashkëshorte ajo të mendon. Standardi për tjetuar është fjalla. Kur ti e jeton jetën si pas fjallas, jeta e Perëndis është në ty. Unë kam erdhur t'ju jap jetë, takimi me bollëk, thot Jezusi. Kur jeta e Perëndis në mbushne, ajo vjen bashkë me bollakun dhe bekimet e Zotit, halleluja. Nëse ke kohë që nuk lutesh, je larkë Perëndis, ti po më shumë nga jeta e Perëndis. Jeta e Perëndis vjen mbrapa bashkë me bekimet. Vjen mbrapa bashkë me bollakun. Jeta e Perëndis vjen mbrapa bashkë me vajosjen. Jeta e Perëndis vjen mbrapa bashkë me rizgjimin. Unë po ju jap jetë dhe o takini atë me bollak, thot Jezusi, amen. A jeni të etur për jetën e Perëndis? Amen. I lereni këtë jetë, mos rendin pas kësa jetë. Ju keni nevoj për jetën e Krishtit. Amen. A ju keni nevoj për jetën e Krishtit. Dhe ajo jetë meret për mes njojes. Unë dua dhe të njohë të Perëndi. Dhe kjo është jetë e përjetshme të të njohim ty, Perëndi. Dhe Jezusin që ti ke dërguar. Dhe kur ti shkon në dhomzën tënde, atje ti mbushesh me jetë, atje do të marrësh edhe bekimet që vinë mbrapa kësaj jete. Shila rama seke te rama shikeja romo seja. Mos rendi mbas jetës të kësaj bote. Dua të jem si ky biznesmen, dua të jem si ky komshi, dua të jem si djali tezës, dua të jem si kushurini. Kisha e Zotit, mos rendi për të imituar jetën e të tjerëve. Bauni imitusit e mi, si kurse unë jam imitusi Krishtit dhe pali. Unë dua të rend bas jetës të Krishtit, halleluja. Kur ti rend bas jetës të Krishtit, atere bekime në të ndjekin ty, halleluja. A jeni të etur për jetën e Perëndis? Kur ti ke jetën e Zotit, ke mendimet e Krishtit. Kur ti ke jetën e Perëndis, ke fuqinë e Jezusit, halleluja. O, shela rama sita. Kur ti e imbushur me jetën që është në fjallën e Zotit, halleluja. Ti e imbushur me fitoren e Perëndis. Djalli do t'ju shkëput juve nga jeta e Perëndis. A i dëshën t'ju shkëput juve nga jeta e Perëndis. A i doni që ju, halleluja, të pini një gotë këpre jetës të Perëndis këtu në predikime, por gjatë javës t'jeni të shkëputur nga jeta e Perëndis. Ne mund të marim për jetës të Zotit kër ne kemi një mardhanje me Zotin, kër ne kërkojmë fityrën e ti, jeta e ti derdhe të këne, dhe jo jetë do të nëzirë jash botën, do të nëzirë jash smundjen, do të nëzirë jash frikën, do të nëzirë jash borgjën, do të nëzirë jash varfërin. Kisha ka nevoj për jetën e dhëndrit i cilë është Krishti. Halleluja, kush ka etje, letë vi, do t'i jap të pin nga burimi ujit jetës. Unë jam burimi jetës, thot Jezusi. Si ke mënduar jetën tënde, më thuaj. O, Zot, ka mënduar kështu. Nuk është kjo jeta që kam për ty. Unë kam mënduar për ty një jetë për të i andrave të co.
I njo mendimet që kam për ty janë mendime paqeje, janë mendime që të mahniten, janë mendime që të ngrenë ty në lavdi dhe në fama, janë mendime që të janë mendime që të pekojnë ty, janë mendime që të ndryshojnë jetën tënde. Unë e kam menduar jetën tënde, thonë Zoti, por duhet të vish e të mbushesh me jetën time. Halleluja, Zot, halleluja. Halleluja, Jezus. Mos jetoni të shkëputur nga jeta e Perëndis. Lidhuni sot nëse jeni të shkëputur. Lidhuni sot me burimin, halleluja. Shkoni atë e thua, dua të pi nga jeta jote. Dhe ndërsa të ndjeni frymën e ti që është në fakt jeta e ti, të derë dhe të kjo, ai do të nxjerrë jashtë jush botën dhe gjërat e saj. Jeta e botës duhet të zhvishet, jeta e botës duhet të terdhet, që të hyjë jeta e Perëndisë. Dhe jeta e Perëndisë do të hyjë bashkë me bekimet dhe bollakun e ti në jetën tënde. Ju keni probleme me smundjen, me varfërinë, me frikën, me dëshirat e mishit, me mëkatet, sepse ju akoma se keni derdhur jetën e botës plotësisht. Derdhe, derdhe. I shikoj pak Mojsiun, a i palavdin e Zotit. Shikoj pak Pietrin, halleluja, për mes ti njëra së shëruar, sa se ishin të mbushur me jetën e Perëndisë ata njëras. Nuk e di për ty, po unë dua të jetoj jetën e Krishtit brenda meje. Dhe Zotit më tha, nëse do mbrekulli, nëse do rizgjem, nëse do qlirime, nëse do lavdin time, mbushu me jetën time, dhe jeta ime o t'i bëja to për mesteje. Amen?